Sigurisht se të gjithë ne në një mënyrë apo tjetër gjatë jetës së kësaj bote përballemi me gjendje edhe situata të pakëndshme her pas here apo të palakmueshme. Secili prej nesh brenda ditës edhe natës ka halle, brenga, shqetësime apo mërzi të ndryshme, e disa prej nesh ndoshta kemi edhe smundje të lehta apo runa Zot dikush edhe smundje të rënda. Dhe sigurisht se besimtari musliman me çfarëdo që përballet, me begati dhunti të shumta që janë në jetën e kësaj bote, por edhe me sprova, vështërsi, mundime, mërzitje, vujtje, dhimbje, smundje, edhe këto janë një lloj begatie për besimtarin musliman. Sepse Allahu i madhruar para se të na krijon neve në jetën e kësaj bote, e ka ditë mirë se të gjithë ne në një mënyrë apo tjetër do të bëjmë gabime. Të gjithë ne do të bëjmë gabime ose të vogla ose të mëdha. Andaj, me qenë se jemi rob të dopt, me qenë se jemi gabimtar, me qenë se jemi gjunahçar, Allahu ka dashur që të na lehtëson neve edhe pastrimin nga mëkatet. Në na lehtëson neve që të pastrohemi nga gjunahet, që të pastrohemi nga mëkatet të cilat i bëjmë natën apo ditën. Dhe një mënyrë apo një shans të cilën na jep Allahu Teala për me u pastru prej gjunaheve, janë edhe këto që i përmenda më herët, hallet, brengat, mërzit, smundjet, vujtjet e kështu me radhë. Të gjitha këto në mënyrë të shkurtër por të detajizuar i ka përmbledh pejgamberi alayhi salatu wassalam ku ka thënë: ma yusibul muslime min nasabin wala wasabin wala hamin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayah. Që do të thotë se gjithçka që e godet besimtarin musliman, gjithçka që i ndodh besimtarit musliman, qoftë lodhja, qoftë smundja, qoftë pikëllimi, qoftë brenga, qoftë halli, qoftë hidhrimi, qoftë mundimi, qoftë ndonjë ankth ditën apo natën, derisa edhe të shpuarit prej një ferre, derisa edhe të shpuarit me një ferë, me secilën prej këtyne që i ndodhin besimtarit musliman, Allahu i madhruar i ashlyen atij gjunahet. Pra të gjitha këto që i ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam, një nga një, të gjitha i ka përmend shkurt, qartë, por edhe në detaje, sepse secili prej nesh e kemi ndonjënën prej këtyne. Bile edhe disponimi me të humb. Edhe zgjohesh i pa disponum. Por bën durim, bën sabër, çaj mungesa e disponimit. Që ajo mungesa e disponimit, që je pa disponu, po ti ke bo sabër, ke bo durim, bëhet shkak, bëhet sebeb që Allah me t'i falë gjunahet. Andaj, a ka në mesin ton dikush për shembull për besimtarve, që zgjohet e të mos jetë i lodhur, apo zgjohet nga gjumi që të mos ketë do një smundje, apo të mos ketë një breng, apo të mos ketë do një hall, apo të mos jetë i mërzitur, apo të mos jetë i shqetësuar, apo të mos ketë ndonjë ankth apo diçka të ngjajshme. Nuk ka në mesin tonë të atill. Nuk ka, sepse jeta e kësaj bote i jep kuptim jetës së ahiretit. Jeta e kësaj bote dhe ndodhit ngjarjet që ndodhin këtu e bojnë ahiretin shumë të rëndësishëm, e bojnë botën tjetër, botën e amshueshme e bojnë shumë të rëndësishme. Se asnjë prej këtyne që i përjetojmë këtu, hallet, brengat, mërzit, mundimet, vujtjet, sprovat, fatkeqësit, smundjet, ankthet, asnjë prej këtyne nuk e shoqërojnë besimtarin musliman xhenet. Andaj, me këto që na ndodhin brenda ditës apo natës, besimtari musliman pastrohet prej gabimeve, prej gjunaheve,
derisa i bien gjënahet një nga një, qysh sikur ato fletat që bien prej pemës. Amo me një kusht, që me bo sabër, me bo dorim kur të ndodhin këto gjanat që i përmendu. Nëse dikush spravohet me smundje, me vujtje, me halë, me brenga, me borgje, me mërzi, e kështu me radhë, po nuk bën sabër, nuk bën dorim, dy lloj vujtje shenë. Edhe do të vuan për këtyne gjanave, edhe do të vuan për imkateve, se s'ka bo dorim, s'ka bo sabër. Andaj pra, si besimtar musliman, duhet çdo herë me pas parasysh se ajo që i ndodh besimtarit musliman, ajo është hajër për besimtarin musliman. Andaj, mos harroni të nderuar vëllezër besimtar se njerëzit që më së shumti kanë pas mundime, njerëzit që më së shumti kanë pas vështirësi, njerëzit që më së shumti kanë pas provokime, njerëzit që më së shumti janë sulmue verbalisht me gojë, po i kanë sulmuar edhe fizikisht. I kanë sulmuar edhe fizikisht, popujt e tyre kanë qenë kush? Ma të dashurit e Allahut, pejgamberët e Allahut, alayhimus salam. E nëse ma të dashurit e Allahut kanë kaluar këtë fazë, që kisha me qujtë fazë tranzicioni, sepse dikur pastrohet njëri për imkateve edhe çka kalon pastaj në botën tjetër. E kur ka lënë botën tjetër, në momentin e parë që dorëzon shpirtin tek Zoti, nëse i ka punë të mirë me Zotin, asnjëherë nuk i bjen ndërmend as në jetën e varrit, se edhe në varr ka jetë. Edhe në varr ka jetë. E as në jetën e varrit, ku janë tash prindrit tonë, e gjyshit e stërgjyshit tonë, as në jetën e varrit nuk i bjen ndërmend për vujtjet, për hallet, për brengat, për mërzit, për shqetësimet, për lodhjet, për mundimet që i ka pas në jetën e dynjas. Shpeshherë në popullin ton, kur vdes dikush thonë, ai ka ardhur deka, letë, marrë mirë, trap rap, në karrik si ke, elshoj shpirti. E ky tjetri, vallahi këtij tjetrit i ka ardhur vdekje e ram, vdekje e shtirë, vdekje e dhimbshme, ka hije, ka vujt një gjysmë viti, apo 1 vjet, apo 2 vjet, apo 3 vjet. Cila vdekje është me e mirë, a që kjo me ta marë Zoti shpirtin në moment, a që kjo tjetra duke qeni smute, duke pas vështërsie, duke pas mërzije, duke pas mundime, kjo është me e mirë. Qysh është njëri në zemër na nuk po gjykojmë. Mirë po, cila vdekje është me e mirë që me dalë prej kësaj bote me gjënahe, pa gjënahe, është që kjo që njeriu para vdekjes ka mundime, ka vështërsie, ka smundje, ka sprova, ka fatkeqësi. Andaj nëse dikush është i smur, apo aruna Zot i paralizum, apo aruna Zot ka ndonjë smundje tjetër, që tash janë lloj-lloj smundjesh të përhapura, derisa të vdes ai me çat smundje, ai pastrohet prej gjunaheve. Kur vjen momenti më marr me leku i vdekjes shpirtin, e gjen ato pa gjunahe hiç. E merr Allahu të pastër. Andaj, mos i lakmoni këto vdekjet, që themi në gjuhën popullore, të rap. Jo se mundesh me shku rap tap pa u pendu hiç. Hiç bje men me kërku falje Allahut, me thonë astaghfirullah wa atubu ilej. Të kërkoj falje Allah dhe pendohem tek ti. A ky i smuti në spital, i shko menja natën edhe ditën, me kërku falje Allahut, e me u pendue, e kur themi me u pendu, nuk e kemi vesh me majën e gjuhës, po me u pendu me zemër. Ja ke bo dikujt një të keqe, me kërku falje po se po edhe me dhim të zemra, pse ke lëndue. Ja ke thonë dikujt një fjallë, e me atë fjallë e ke helmue, e ja ka hub disponimin, e ja ka hub gëzimin, e ja ka hub haren edhe lumëturin. Ndjeju keq, se nuk mundesh ti me mbjell thera në zemrën e dikujt, e Zoti ty me të mbjell trandafila lule në zemrën tënde. Qysh ti mbjellsh dikujt, qysh ti jepsh dikujt, i dhe thera edhe ty thera kanë me të dhëmë. I dhe lule edhe ty lule kanë me të dhëmë. Andaj, luteni Allahun që të na bjen përfundimin e mirë, sepse
innamal a'malu bil khawatim, sepse veprat, punët tona, amelet tona tek Zoti vlerësohen në bazë të fundit të tyre, se njerëzit më të mirë, njerëzit më të dashur janë sprovu mas shumti. Se shumë kush po tash jemi sprovu me një vëlla, po provokon, jemi sprovu me një kushëri, me një kushije, me një ata, me një këto. O mos u bëni marak, se krejt me na u gjujt. Edhe me na sprovu nuk kanë mundësi me na sprovu çysh janë sprovu pejgambert para neve. Andaj pejgamberi alayhis salatu wassalam, edhe me këto po e përmbylli, tregon thot një pejgamber prej pejgamberëve të Allahut e ka thirr popullin e tij natën edhe ditën rrugë të Zotit. E ata janë rebelu, janë quë, e kanë gjuë, e kanë re, e kanë për gjak. E ai tha e fshike gjakun e durëve të fytyres, edhe thejke, o Zot, udhëzoje popullin tim se këta nuk din. E neve që ashtu s'na ka orë gjendja. Kërkush hala, mu që sa vjet jemi në për xhamia tu fol, suçu dikush me sulmu, pse ti po fol për fejt Zotit. A përpara i kanë sulmue, e i kanë për gjak, e i kanë myt pejgamber. Andaj, të gjitha këto kanë qenë për çka? Për me ngrit Allahu, në pozita të larta, ma të dashurit e tij pejgambert. E pastaj ibtila sprova, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aktharul ibtila el anbiya, më shumë të ibtila sprova pejgambert, pastaj ata që janë njerëz të mirë që shto shkon me radhë. Pra nëse Zoti ka sprovue, dije që je duke u pastrue, edhe je në begati. E nëse kur nuk sprovon, që t'ja një pikë pyetje edhe një pikë çuditse mrapa, pse më kështu në kur s'u sprovova hiç, kur nuk pata probleme, apo halla, apo brenga, apo mërzi, apo vujtje, apo smundje, apo borxh, apo diçka të ngjashme.